Universitetet publike në Mbarvendin kanë shpallur listën e kandidatëve fitues të raundit të parë për pranimin në institucionet arsimit të lartë për vitin akademik 2024-2025. Në listën me emrat e maturantëve fitues, secili mund verifikojë nëpërmjet ID-së përkatëse numrin e pikëve të grumbulluara në bazë të kriteret të përcaktuara. Nga 19.700 maturantët aplikantë të këtij viti garojnë për rreth 3.000 kuota në total. Këndi maturantit në Ullbenia, i një ata nëse janë fitues ose jo. Ndërsa rezultatet janë publikuar edhe nga websajtet e secilit për universiteteve përkatëse për programet e studimit që ata ofrojnë. E drejta për ankimim është vetëm një ditë, data 28 gusht, ndërkohë pavarësisht paraqitjes së ankesës, nëse shpallur fitues në një ose disa programe të tjera studimi, maturanti mund vijojë procedurat e regjistrimit. Kandidatët jo fitues duhet të jenë të kujdesshëm dhe të verifikojnë lëvizjen e vijës së kuqe apo pragun e pranimit në fakultete pas regjistrimeve të para, që do të nisin më datë 30 gusht dhe do të përfundojnë më 13 shtator. Këto janë dokumentet e nevojshme që i duhen çdo maturanti fitues për të bërë regjistrimin. Dokumenti identifikimit, diploma e maturës shtetërore së bashku me certifikatën e notave, deklarata e cila plotësohet nga aplikanti në prani të punonjësit të sekretarisë së mësimore të institucionit të arsimit të lartë përkatës dhe që nënshkruhet nga aplikanti dhe nga punonjësi sekretarisë, si dhe fotografi për dokument. Në rast se për çdo fazë konstatohen kuota të paplotësuara, zhvendoset via e kuqe në listë dhe shpallen fitues të rinj, të cilët regjistrohen në fazën pasardhëse, pra raundin e dytë, nga 19 deri më 21 shtator.